Atëre, po bëjt të qartë qëndrimin e Lëvizje Socialiste për Integrim, përsa i përket çështje së vetingut, edhe pse në fjallën time në parlament e kisha mëse të qartë, por të limituar në kohë, dua të theksoj që reforma në drejtësi është një nga reformat më të rëndësishme që ka pasur Shqipëria në periudhën e tranzicionit, por që për hirë zvërtetës, devijimi i saj mbas 2016-s dhe duke krijuar problematika, jo vetëm në Vones, por edhe në standardet të dyfishta, ka lënë shumë për të dëshëruar. Për sa i përket çështjes së vetingut, dua t'ju riktheksoj të gjithë publikut dhe të gjithë gazetarëve për t'i qartësuar dhe për të mos qenë për hir të vërtetës asnjëherë po themi viktima të dezinformacionit apo edhe të deformimit mediatik të partisë pushtet zyrës propagandës apo dhe segmenteve të kapur atë ti, dua t'ju bëj të qartë se Lëvizja Socialiste për Integrim ka marrë pjesë në Komisionin e Ligjeve dhe të Këshillit Legjislacionit në të gjitha mbledhjet e saj, ka bërë oponencën për sa i përket të gjithë procesit të analizimit të çështjes së shtyrjes së afateve të vetingut. Do t'ju rikujtoja që në janar shkurt të 2018-s, Lëvizja Socialiste për Integrim ka paraqitur në Kuvendin e Shqipërisë një paketë ndryshimesh kushtetuese, ku pjesë kryesore bënte dhe kjo që sot votohet në parlament. Normal që lë shumë për të dëshiruar, mënyra se si po kalojmë sot në këtë proces, ajo që të lë për dëshiruar është që mungesa e Partisë Demokratike, pra të Partisë Socialiste Godinës që është këtu mbas jush, nuk mori pjesë në asnjë mbledhje, nuk mori pjesë absolutisht edhe në hartimin e oponencave, përkundrazi e bojkotoi dhe u largua, dhe ajo që të bën dyshues në të gjithë të proces është që ndryshimi për një orë nga kundra në pro është shumë enigmatik. Unë do t'i bëja thirrje të gjithë shoqërisë shqiptare, por edhe të gjithë kolegëve tanë që duhet të shkëputemi një herë për gjithmonë nga shitja e votës së qytetarëve për interesa personale. Pse e them këtë? Nëse ka probleme me drejtsinë, nëse ka probleme me prokurorin belg, nëse ka probleme me drejtsinë amerikane, nëse kanë probleme me drejtsinë europiane, nëse kanë probleme me antimafian, unë nuk mendoj që vota e deputetëve në parlamentin shqiptar duhet të ndryshoj brenda një ore. Por mendoj që analizimi i të gjithë proceseve që kanë të bëjnë me kushtetutën e Shqipërisë duhet të jetë jo vetëm i moralshëm dhe korrekt politik, por duhet të jetë mbi të gjitha përgjegjësi shumë e madhe ndaj qytetarëve shqiptar. Pse e them këtë ndaj qytetarëve shqiptar? Shqiptarët po largohen nga Shqipëria, shqiptarët çdo ditë dhe më shumë po ndihen më të varfër dhe më të parespektuar në Republikën e tyre dhe kjo është normale kur ne shikojmë një tjetërsim të vullnetit të tyre në kuvendin e Shqipërisë brenda këtyre katër mureve që pretendojmë që janë të shenjta. Por nuk mund të jetë e shenjtë një godinë e tillë ku ju e dini shumë mirë dhe edhe pse akoma jam e bindur që njerëzit nuk arrin dot ta kuptojnë se si mund të falsifikohet firma e ish kryetarit të kuvendit, se si mund të falsifikohet një dokumentacion i tillë që shkon në gjykat kushtetuese dhe normal që vetingu, të dashur koleg, deputet, por dhe ju gazetar, do tjetë peng i një ore për të ndryshuar mendjen, sepse vazhdon sistemi drejtësis të jetë peng i një grupi të caktuar dhe i kapur nga qeveria shqiptare. Unë personalisht kam abstenuar, Zoti Çela ka votuar pro, dhe me thënë drejtën gjithë më thanë, po Zoti Çela pse votoi? Po kur voton Partia Demokratike pro, për një orë ndryshon mendimin se të mos votoj Zoti Agron Çela që s'ka arsye pse të mos votoj pro. Kështu që kjo është edhe një kjo është edhe arsyeja që po bëjmë edhe shpjegimin e votës. Normalisht që vendimi ynë ka qenë për abstenim, duke pas parasysh që do vazhdojmë të kërkojmë që të bëhet një analizë e thellë e reformës së drejtësisë, çfarë ka ndodhur me reformën e drejtësisë, asgjë më shumë nga ajo çfarë kërkojnë raportet e partnerëve tanë ndërkombëtar dhe ato që kanë bërë shoqatat jo qeveritare për sa i përket monitorimit të gjithë reformës së drejtësisë. A do i votoni ngritjen e komisionit të reformës territoriale dhe zgjedhore? Jo, unë kam votuar kundër, abstenim më fal për reformën territoriale dhe kam votuar pro për reformën zgjedhore. Dhe kam votuar pro dhe për të gjithë pedagogët që janë pjesë e KLP-së dhe KLG-së. Duhet kuptojmë një gjë. Votat e deputetëve në parlament, votat e LSI-s për hirë zvërtetës, që asë njëri nuk e diskuton, janë shumë modeste në të parlament, nuk e ndryshojnë
po themi fatin e parlamentit, edhe pse votat e LSI-s 107.000 mund ta ndryshonin fatin e parlamentit, por për hiç vërtetës kompromisi 17 maj vazhdoi deri në 25 prill, se me 17 maj u lan demokratët në çadër dhe u firmos Gazbardhi ministër drejtësie, shpresoj që sot sa është data sot këtë bën një kompromis tjetër, mos kanë firmosur një ministër tjetër. Kështu që kjo mendoj që të jetë edhe një transparencë tjetër për sa i përket qytetarëve dhe që kanë nevojë për ta parë dhe për ta ndjekur hap pas hapi atë çfarë do të ndodhi në të ardhmen. Faleminderit dhe juve.